Qyteti i Vlorës, qyteti i flamurit dhe shumë luftrave për liri e pavarësi. Vlora ka një histori të pasur në sajt pozicionit favorshëm gjeografik me dalje të drejtë për drejtë në det, por edhe në sajt të maleve dhe ulësirave për rreth, nga ku është ushqyer ndër shekuj me adetar, puntor dhe trima që e kanë mbrojtur dhe rinovuar vazhdimisht qytetin e tyre. Nga gjiri i saj kanë dalur shumë patriot, atëtare trima të shjuar, por dhe njerëz të thjeshtë të ndershëm me punëtor. Por Vlora është ushqyer si popullsi dhe nga të gjitha krahinat e fshatrave dhe kurveleshit e lumit të Vlorës, apo luginës së Shushicës, duke filluar nga Kuqi e tër fshatrat e tjerë në të dy anët e lumit, por edhe nga Fterra dhe Çorraj, si fshatrat kurveleshit të poshtëm. Jo vetëm në kohë luftrash, por edhe në kohët e qeta, nga këto fshatra kanë patur shumë banorë të cilët janë vendosur me punë e me jetesë në qytetin e bukur bregdetar. Kështu kanë ndodhur ndër vite edhe me shumë individ dhe familje të fshatit Fterr, duke filluar nga vitet e hershme e deri në ditët e sotme. Shpallja e pavarësisë më 28 nëntor 1912, ashtu si gjithë kurveleshin, labërinë e Shqipërisë, sigurisht që gëzoi dhe Fterrën dhe fterjotët. Për atë ngjarje të madhe historike është kuptim plot edhe festa që bën burrat dhe disa gra të Fterrës vetëm një javë më vonë, më 4 dhjetor 1912, duke u mbledhur së bashku në qendër të fshatit tek ulliri i shkollës fillore dhe duke ngritur flamurin ton kombëtar me këngë me valle, ngjarje për të cilën flasin edhe vargjet popullore të kënduara. Terjotët se çumlodh tek adrëmi, tek ulliri, pallën bashkimin me Vlorë, flamuri, ditë gëzimi. Në maj të vitit 1913, andartët grekë mbritën edhe në Fterrë, po sikurse dihet bën masakra të mëdha në jetë njerëzore dhe në shtëpi, mallra, pemë e të mbjella. Kjo i detyroi banorët e Fterrës të mërgonin ku të mundin, po shumica e tyre u nisën drejt lumit të Vlorës. Rreth 431 banorë fterjot u detyruan të iknin nga fshati i tyre si muhaxhir. Vargjet e kënduara kujtojnë. Gratë e kurveleshit shkojnë për në Vlorë, me djepe ngarkuar, me foshnja në dorë, qaj më Shqipëri, ullër më je gjorë. Në luftën e Vlorës, në vitin 1920, mori pjesë edhe qeta e Fterrës, e përbërë nga 48 burra e djemft, ku komandant qete ishte avokati trim fterjot, Gjafer Shehu, të cili Fterra i këndoi, o Gjafer Shehu me nam, me mëndje si evropian, kërkon liri për vatanë. Në vitet 1920-1920, Fterra ka qenë varur administrativisht nga nën prefektura e Kurveleshit, me qendër në Gusmar të Tepelenës në përbërjet prefekturës së Gjirokastrës. Me krijimin e qarkut të Vlorës, Fterra dhe fshatrat e Kurveleshit të poshtëm kaluan në varësi të Vlorës deri në vitin 1959. Më pas, në vitin 1960, pushteti i kohës, Fterrën dhe Çorrajin e kaloi në varësi të rrethit Sarandës. Por tani këto dy fshatra kanë kaluar përsëri me qarkun e Vlorës, aty ku e kanë patur e merituar varësinë e tyre administrative brez pas brezi. Në vitin 1924, fterjotët mbështetën masivisht qeverinë e Fanolit. Për përkrahjen që i dhanë qeverisë së re demokratike të Nolit, terjotët Tasime Lezi e Ismail Bejani u internuan dhe u burgosën në Kruj dhe në Gjirokastër nga regjimi i mbretit Ahmet Zog. Kriza e viteve 1933-36 sigurisht që preku dhe fshatin Fterrë. Në këto kushte shumë burra të fshatit mërguan në qytetet ndryshme duke bërë punë krahu, por edhe për të gjetur nën punësi si gjandar, mësues dhe hoxh, ku vendin kryesor e zinte qyteti i Vlorës. Ndër fterjotët me banim e aktivitet të veçantë në Vlorë, gjatë viteve të lëvizjes çlirimtare ka qenë intelektuali i shquar i kohës dhe aktivisti i palodhur Nimet Mita. Ndër të parët terjot të cilët janë vendosur me banim në Vlorë, një janë Husni Trako, Gjafer Shehu dhe Gjevdete Safet Kofina, Tare Braho, Dervish Kurti e Iqmet Shehu. Dihet se në vitet e mëvonshme në qytetin e Vlorës u vendosin edhe shumë familje të tjera fterjote, sikur se kanë qenë familja Brinja me Fuat e Begjet Brinjën, dhe në pas dhe familjet e Lavdosh e Qërqiz Zanit, Ali Qelit, Abedin Mërkurit, Zeko Brahos e të tjerë, të cilët jo vetëm ju shtuan komunitetit fterjot të Vlorës, por i kanë dhënë dhe shumë kontribute e vlera të qytetit. Të mos harrojmë se në Vlorë, e sidomos në fshatrat e lumit të Vlorës, kanë jetuar dhe kanë ushtruar punën mbi 16 hoxhallar fterjot, si kurse kanë qenë Mulla Selim Gjonika, Fetan Zani, Avdul Mita, Fejm Mita, Sulo Mato, Gjelal Dauti, Sulo Shehu, Rapo Sadikaj e të tjerë.
Në vitet pas shlirimit, në fshatin Kuq të Vlorës, kanë qënë drejtor shkolle dhe mësuesa shumë period, si Jakub Mato, Muzafer Korkuti, Bako Gjoni, Gëzim Dusha, Bedena Braho, Pestrova Gjoni, e të tjerë. Ndër intelektualet e aktivistët e shquaret spikator fteriot në qytetin e Vlorës, në ato vite e më pas, të cilët kanë dhënë shumë kontribute për Vlorën dhe për fterën, kanë qënë fteriotët e nderuar Gjevdet Kofina, Safet Kofina, Tare Braho, Zeko Braho, Nagjish Kurti e të tjerë, të cilët u bën figurat të shquara për qytetin e Vlorës në edukimin e arsimimin duke nxjerë nga duart e tyre brezat të shkëlqyër të dijes. Më pas në Vlorë u integruan fiset e familjet Korkuti, Merakipin, Muzaferin, Gazion, Rebiun, familjet e Ullus Sihizmos, Musa Shkurtit, Nazmi Gjazuvanit, e Rusto Brinja, Kanan Brinja, Muhamed Brinja, dhe Tasim Mehmeti, Guro Zeneli, mësues dhe drejtues i talentuar i rinisë Vlorës, si dhe Ideale Ruka, Dusho Dusha, Napoleon Braho, Istref Maqi, Nuho Hizmo, Walter Kofina, Alaudin Hajiu e të tjerë. Tafteriot të nderuar ja kanë shtuar vlerat intelektuale, kulturore dhe patriotike qytetit Vlorës dhe kanë bërë e lënë emër të mirë. Gjithashtu në Vlorë ka patur dhe ka bia të nderuara tafteriote, të martuar atje, sikurse janë Inxhi Hizmo Hyseni, Zonjë Kofina Zahaj, Qevajire Shkurti Cukala, Mizejen Brinja Qeli, Lavdije Brinja Zoto, Pero Kofina, Vjolca Kofina, Kozeta e Luiza Dauti e të tjerë. Ato dhe më pas fëmijët e tyre kanë qënë dhe janë pjesë pandare komunitetit fteriot të Vlorës. Nuk mund të lëmë pa përmendur edhe vlerat e kontributet e disa fteriotve të tjerë, sikurse janë doktoresh Elvira Safet Kofina Dervishi, Sezai Kofina, Lirime Alfred Shkurti, Bajraktar Mehmeti, Bashkim Brinja, Arjana Shkurti, Islam Hizmo, Pujar Emira Brinja, Luiza Dauti, Viktor Brinja, Ermond Brinja, Valbona Brinja, Premto Brinja, Alfred Evirtit Shehu e të tjerë, të cilët kanë trashëguar cilësitë e larta të fiseve të familjeve të tyre të nderuara. Komuniteti fteriot i qytetit Vlorës, si pjesë pandare, komuniteti fteriot në tërsi, ka një biografi të pasur, historike dhe shoqërore, e cila përbën një vlerë të lartë, jo vetëm për qytetarët e Vlorës, por edhe për të gjithë fteriotet. Komuniteti fteriot i Vlorës ka qenë dhe mbetet një komunitet elitar, integruar plotësisht në jetën historike, patriotike, intelektuale, arsimore, kulturore dhe shoqërore të qytetit historik të Vlorës dhe të Blonjatëve. Nderime e homazhe për intelektual të shquar fteriot Vlorës, të cilët janë ndarë nga jeta. Mirënjohje, nderime dhe respekt për të gjithë komunitetin fteriot që jeton, punon dhe kontribon sot në jetën ekonomike e social-kulturore të Vlorës son të dashur.